Tradhtia duhet të dënohet me burg. Dakord jam. Po. Në ç'a sensi tradhtia? Ç'e ç'a? Tradhtia duhet. Ndaj kopi, ndaj partnerit. Tradhtia besoj duhet jetë ndaj partnerit, jo. Ndaj partnerit. Okej, tradhtia. Ndaj partnerit. Kështu që un jam kundra. Okej, un jam pro. Ndjepi. Po, un mendoj se tradhtia, pse jo të dënohet me burg. Thua jo jam kundër. Po pra pse, vazhdo, argumentoj. A je dakord që tradhtia duhet të dënohet? Do plako, jo se kështu do të ndërtoj. Jo, absolutisht jo, sepse nuk është se ne marim tradhtin jashtëzakonisht shumë shablon, dhe më thënë, varet nga situata, varet nga shumë gjëra. Jo, më jo, të rapon fiksi situatë, ta fiksi situatë. Dy njerëz kanë qëndruar bashkë për 12 vjetë, edhe buri vendosë të trathoj për një dopsit momentit. Atë tani më thuaj ti ma, pse nuk duhet të dënohet me burga i buri? I ka marrë 12 vite asaj zonjës. Jo, nuk i ka marrë 12 vite. I ka marrë 12 vite. Pikërisht se janë 12 vite, mund të ndodhi që kesh një moment lëkundje, i ndodhë çdo njeriu. Ndodhë, mund t'ketë, çdo njëri mund t'ketë një moment lëkundje. Unë nuk do hellë në plena 12 vjetë. Ti nuk e dënon tradhtin? Jo. Bravo. Sepse, tani, shiko, atërë, një minut, një sekund, sepse varet gjithmonë nga situata, varet gjithmonë nga situata. O më ketë 12 vjetë, ketë 12 vjetë me mua, oke, kemi marim rast konkret, ketë 12 vjetë me mua, unë një ditë dalë në darkë, dhe ti në mëngjes më shikon mua që vi në shpi si... Po zdo të pysë... Po prit, nejse, ti e shefa gjënë, e shefa gjënë, kap një mesaj e tjere, tjere ti e kuptojnë që unë kam të ratëfuar. Qa do bëja? Varet edhe... No, a nuk jam për burgun? Varet... Si mund të ta bëjt ty një? Shiko, shiko. Që tani po ndihem keq. Që tani po ndihem keq. Shiko. Jore, kështu do të trajtoj e burë. Shiko, atër, varet nga tradhtia fiksa, te do të thoja, po dhe varet nga stili jetesës që kemi. Dhe me thëmë... Unë jetë të shëndesë për të dy bashkë, 12 vjetë, për ditë, mirë më gjesë, nëse ti arrim me më tratu, do të thotë që ke pas edhe lëkundje dhe mungesa nga ana ime. Po, pra... Që që edhe mund të kuptoj. Mungesa jo më të shëndesme, të shëndesme. Mund edhe të flasim, unë do bërë shumë... Ti ke qënë okej, ti ke qënë okej. Jo, unë do të flisja me ty, edhe do kuptoja pse e bërë edhe do të kalonim bashkë. Kaq, sepse nuk e hellë 12 vjetë, jo, faktikisht po flasë shumë seriosisht. E, nuk seriosisht. Nuk e hellë 12 vjetë për një lëkundje që ka ardhë nga mungesa, që mund të kenë qenë dhe mungesa dhe mija, sepse... Jo, ti ke qenë e sakë, ti ke qenë e sakë 12 vjetë. Po nuk më tratëton ti, nuk të më tratëton një njëri që nuk jafë mungesa të nga asë një anë, kështu që... Asë njerë, po po them, dhe unë po them të anishe, a i që të rathonë është për burë. Pikërish, pra, ki po thotë që është për burë. është për burë, një njeri që edhe, një njeri që edhe poshtë, një njeri që edhe, a të po bëjë, a një njeri që edhe poshtë. Jo, përse sepse i duhet të mbroje dhe kjo duhet të mbroje. Po, bra, po, një njeri që edhe poshtë, për mendimin tim, për një lëkundje, për një dëshirë të momentit, një njeri që edhe poshtë x vite, që mund në këtë rast tash 12 vjetë, për një kënajsi të vetën, për mendimin tim a i buri, ose ajo gruaja, me meriton burg. Meriton burg. Po nuk është... Ti vetë duhet të adënoje. Po nuk është tamam, nuk është ajqerën. Nuk është ajqerën për këndërshtrimin ti. Do thënë burgun, unë kur flasim për burg, mendoj, dhe me thënë gjyra absurde. Sepse a i mund të prisi familjen. Mund të prisi familjes. Po qa ka prisë? Skatron. Po jo me jo. Skatron, pa tjetër mu, skatron familjen. Skatron gjithë sistemin. Skatron fëmijën. Skatron nëse Po pse, a do ishte pozitive për ty që mos ta kishe... Jo, nuk do ishte pozitive, por nuk është gjë e rëndë që të flasim për burg. Nëse mund tjetë edhe i qikë shu figurative, a ish pak, por nuk është se varen nga situatan, dhe me thënë, 12 vjetë, 20 vjetë,
Po, po flas për lidhjet konsoliduara. Edhe flasimi, po mirë pra se lidhja 1 minutë tani, se gjithsej për mendimin tim është. Po një sekond tash është prerje në bes, është prerje në bes. Dhe për mendimin tim duhet dënuar. Edhe dashuria ka ato fazat e veta, se nuk është se dashuria rrin për gjithmonë. A mund të arrin një moment që atë tjetrin ti nuk është se është më dashuria, domethënë është bashkëshorti jot që është njeriu që ke në krah në jetë. Jo, jo, unë mendoj. Unë mendoj. Je njeriu që ke në krah në jetë për një objektiv njëjtin që mund të jetë fëmijë. Kjo dashuria që nga objektivi, ka lënë objektiv dashuria çfarë po thonë? Kur kanë 15 vjet edhe mund të fikë. Çdo ditë mund të gjesh copza lumturie që ta bësh jetën tënde dhe të bashkëshortit tënd, të fëmijëve, po aq të bukur sa ditën e parë. Po çdo ditë mund të ketë dhe copsa jo lumturie që e çojnë tjetrin që mas 15 vjetësh, ai ti mund të kesh një punë që duhet të rrish 2 muaj jashtë. Nuk do të shikoj ato në fytyrë, jo më dia falja. Nuk do të shikoj ato në fytyrë. Patjetër, po 15 vite sepse nuk e kishte njohur atë njeriu 12 vjet. Nuk e kishte njohur atë njeriu 12 vjet. Ai njeriu meriton burg sepse është shtirur për 12 vjet. Po çfarë shtirur? Është shtirur për 12 vjet. Është shtirur për 12 vjet. Duhet të ketë, un bile propozoj që të ketë një nen, të ketë një nen për dënime burr për gjithë burrat ose gratë që tradhojnë. Si? Në disa fis. Si? Jo, mos mund të jetë për një natë burr, si lidhje paralele. Shiko. Ai ke gabim. Tashi. Tani un mbroj kauzën time, të lutem zojmë mos mos të përzieni fare. Tashi ti ke 20 vjet me një njerëz, një njerëz dhe tashi ai bën një budall. Por edhe 20 vjet jetë në plera vetëm për një kënaqësi tënde. Po nuk ja, nuk është ashtu ti. Ti je për burg, mo, për burg, duhet burg. Je për burgo, ti je 20 vjet për një kënaqësi tënde momentale. Po mirë. Je për burgo valla. Prish një familje je për burgo valla. Po mirë se je për burg. Sa do të shëvër deri tani me ato që bën? Unë? Qa kam bërë? Ska unë s'kam trahtuar kur? Unë s'kam trahtuar kur, asë njerë, e për. Unë jam njeri që nuk e falë trahtim. Nuk e falë. Dhe nuk... Po mirë pra ta shi, dhe nuk dua, unë nuk dua justifikime. Unë jam njeri që nuk bëj... Nuk bëj kompromis për të gjithë. Êshtë budalik, jo. Është budalik mos ta falësh, sepse janë situata... Burgu, o bachi! Një sekundë. Është budalik total, është komplet, sepse çdo situatë është ndryshe dhe kjo shumë... Po si mund ta falësh, ok, kam një pyetje dhe kjo është reale. Si mund ta shohësh, si mund ta shohësh në sytë një njeri për 12 ose 20 vjet që ty të ka thënë të dua që keni kaluar çdo situatë bashkë. Edhe ti ta shohësh në sy edhe t'ia falësh. Edhe t'ia falësh. Se ke vrarë, çai ke bë, çai ke bë, se ke vrarë. Si se ke vrarë? Ke bë një një shkelje rregullit. Ke prekur një lëkurë tjetër, mo, çfarë thon? Po mirë pra tash, edhe do la. Po, është e rëndë. Do la, a la ta gjë. A la, un jam. Do la personalisht, po jo në burg, plak në burg, në burg, 3-4 ditë burg. Në burg është 3-4 ditë, se nuk ka kohë të caktuar. 3 si për alkolin. Trek burgim si për alkoolin. Una mendoj që është ja, shumë në rajon te dyshi te treshi burgimi më i madh në rajon. Në rajon. Shiko, un se fal kur, ever. Nuk e fal kur. Ever, nuk e edhe nuk dua të ma falin. Nuk dua të ma falin. Nëse ma falin, unë iki vet, që ta dish. Është dhe kjo tjetër. Nëse mua ma falin, po ma tjetër. Po me ty, ma me ty. Se qo personale. Jo, nuk të qiko. Po mirë, aty vetëm për një tradhti flitet apo për atë? Jo, një minutë. Kombit ndaj kështu se është vetëm tradhti. A ka kombit? Jo, jo, tradhti. E kombit, e kombit. Tradhti e kombit sigurisht është për burgo burg. Pa tjetër. Tashi një jetë kemi. Pa tjetër. Një jetë kemi tashi një jetë. E përcaktuam tradhti në çifte. Po jo, jo, tashi. Tradhti në çifte e përcaktuam ne. E kanalizuam në çift. Okej, nëse është kombit tani nuk të dëgjuam. Nuk është se kombi na ka jetën në vend dor. Mund të ketë dhe një kaos që është jashtëzakonisht e gabuar, siç ka qenë gjithë, siç ka qenë. Sistem tjetër është shumë e thellë pasaj. Prandaj flasim. Kështu që një jetë kemi dhe edhe për të tjetër ti thua një jetë kemi. Unë nuk jam një jetë kemi. Unë kam nuk jam një jetë. Jo, të jetë kombit me që na e kërkuan. Nëse ti, nëse ti, nëse ti zgjedh që të bësh një kontratë morale me dikë, po, shko deri në fund. Nuk është kontratë morale. Qëllon që lind me një vend që ka dhe parime shumë të qija, si ato si nëse unë dash me një tim. Tek dyshi ose te tresi rajone ka plot 2 ose 3 ditë burg.
kështu që ti dhe mund t'ikësh. Ti, ose e kupton, e kupton çfarë thua ti? E kupton çfarë thua? Ti thua që ja fal mu. Ti nuk thua as burr, ti thua ja fal. Po si e fal ke mu? Po mi, nëse ja fal, pretendoj që t'ja falin. Jo. Si jo? Jo. Si jo? Si jo? Nëse ja fal, pretendoj që t'ja falin. Po ti, po ç'duhet ti? Si ç'duhet mua, thjesht po të pyes, hajde njihemi spirt. Hajde njihemi zemër. Ç'duhet? Unë nuk po them. Nëse ja fal, jo, nuk e nëse ja fal. Shiko, se janë situata, je komplet kalamo. Jo. Totalisht. Shiko. Se varet nga faza, domethënë, tash të kem të tradhtosh fazën të tradhtosh. Momentet e para, dhe kur je bashkë, dhe është normale që është gjë që nuk justifikohet. Por nëse neve marrim tradhtinë në gjithë format, po pse, nuk një sekond. Neve gjithë njerëzit tradhtojnë gjatë gjithë kohës, thjesht, sepse tradhtia nuk është vetëm fizike, është mentale. Po, edhe unë ajo tërësisht, bravo, kështu që ti nëse një njeri bën një gabim pas 20 vjetësh, edhe nuk marr moment as emrin çet, do merrem unë për to. Po nëse ti, jo, do asko futi për to. Apo një sekond. Do merrem unë tash të prish. Shiko ka shumë situata në mes. Ti ke kriju. As duhet ta çosh në përmend, jo ta bësh. As duhet ta mendosh. As duhet ta mendosh. Fare. Si e vërtetoj me çka trajtoj? Si, nëse është mentale, është ajo truth detector. Ah, okay. Që të vendosë ato fotet, ja për rrët, ja për drive nga. Shiko, po, trati mentale, trati mentale mund të kesh, se një film, thua, uasa e mira, jo, po nuk e mendon kush që ti, kësaj, do t'ja bësh, se mendon kush. Dhe mendoj e ti? Jo, unë mendoj që t'ilon shumë rase në fizikalitet. A e fal tratin, unë se fal tratin. Kur? Jo, unë se fal. Fal, kur? Shiko, unë të ndoj që shumë kolaj me fal që. 2 deri në 3 ditë, si për alkoholin. Në momenti që, okej, ke situatën rahat, fillim, okej, se njërë ju e trazlon atë gjone vetë në situatën që, po ti të kesh burri, 25 vjetë që i ke, bon një punë, që për shemë, rritë të mujash. E di qa mesajji, po jem ti për familje shqiptare, apo jo, që të përmonë dhe publik. Se misë ka. Po, pra, ja, tuja. Po, shumë mirë, edhe se na mersi shumë mund mbretin. I kemi parë mbretrin sa të nuk gurja. Ti po flet për një. S'ka problem, ne rinte binca aty poshtë jemi dashuruar, nuk ka problem fare. Gjithsesi, shumë e thjeshtë dhe shumë klishe. 2-3 ditë mos e sinqë. 2-3 ditë. 2-3 ditë që ta kuptosh gabimin. 2-3 ditë, pa 2-3 ditë buzën. Jo, jo, shumë klishe kjo që thua. Ka që thjesht tradhti nuk e fal. Po lloj ngjyrat e lidhjeve, e emocioneve. Për shembull, çojmë nesër njëf një njëri tjetër. Po. Se duhet ta besosh të gjithë që thua, prandaj po çoj. No, njëf një njëri tjetër e tikën truni. Po shumë mirë. Super. Do të rrafosh. Do të rrafosh. Po burgolla. Burgolla, burg. Sërse ke vrar tjetrin, nëse si se ke vrar tjetrin. 12 vjetë se ke vrarë tjetëri. Si është, ta kemi serios, ha? 12 vjetë se ke vrarë tjetëri. 12 vjetë, 20 vjetë, 25 vjetë se ke vrarë tjetëri. U qove ti tani, një mëngjes të bukur, te këto 25 vjetë e këto fëmijë tani, i ka ndo vetëm e atë tjetëri. Po, ta shi, qaj diti në zemër, zemër nuk e komandon. Po, pra, shumë. Nuk e komandon emocionet. Burg, ola, burg, për gjithë dëmi që i bërë tjetëri, burg. Ka që këtë thotë tu më shpirë, burg. Unë tjesë do të lija, po këtë thotë burg. Tani burg, do bësh burg. Jo, bra. Burg, do bësh burg. Dhe nëse e falë, dhe nëse e falë. Po normal, barët nga rëthanat. Barët nga rëthanat. Nëse e falë, prete që të da falë, në bëjo. Jo, barët nga rëthanat. Prete dhe që të da falë, më shumë. Ti e qua një që normale, bëjo. E qua një që normale. Nuk e qua. Po si nuk e dënon një që nuk është normale. Këtu më dil mua. Nuk e qua normale, po nuk e dënoj me burg, sepse është do rëthan ka ato dhe më thënë po mira, i të ka dënuar 25 vjetë i tisë po e dënon do të me 3 ditë 3 ditë i qelë burar i qeli atje pse thua që është pse thua që është dënimi 25 vjetë sepse ti the 12 vjetë, 20, 25 vjetë momenti se ti jo, është gjo e bukur 25 vjetë burë është për burat, po burat e vërtet nuk të rastoj bravo shpirt, bravo zemë po jo për të shi, se këshu është bravo shpirt, falim derit